Falem dhe rime dhe radhim, që ka pojnë të madhë të Allah, të Zotit të botrave, i cilë e bëri të mundshmi që i famërime dhe këtë gjuma. Salamate dhe selame që ushme dhe dërgurën e ti të dashën Muhammed Mustafan, mbi familjen e ti të pastër, mbi ti të mbija dhe muselinët, dhe mbi gjithë ata të se pasen pas rrugës të ti dhe njohim vetën musliman dhe në ti të rekja medit. Për sëtë pra vazhdojmë disa nga obligimet, apo nga qështit e preferume që i ka prindi, ndaj fëmijët të vetë, rindi musliman, ndaj fëmijët musliman, kur dhjetë që Allahu Gjellal njëndër mirësit e muslimanit i ka qujt, kur ati i ka dhënë fëmi. Por edhe njëndër qështjet e sprovave të muslimanit i ka qujt, kur ati i ka dhënë fëmi. Kjo të thotë se fëmi, Allahu Gjellal i ka qujt, edhe mirësit zinet, dhe me thonë të bukurim të kësaj dunjoje, për i ka qujt, dhe edhe qëfar, edhe sprov në këtë dunjoj. Andaj ne thamë se një prej pikave kryesore kur prindi quhet vrasës nënshte, forma e vrasjes së fëmijës të tij, e cila te ne veç është bërë një formë adeti apo një formë e cila veç është një kontur prindi, nuk do fëmi, edhe pasi që Allahu të qëllari ka dhënë shpirt fëmijës, ai përsëri bën abortim, do të thonë një prej harameve të mëdhaja, në të cilën rast ai quhet vrasës i kuj vrasës i fëmijës të vet. Mirë, por pasi që ne kemi fjallën për ata të cilët veç atë mirësi të Allahu më qëllarë që Allahu më ka dhënë si fëmi, ata veç vendosin që të njësin dunion, edhe pika e parë është se njeri u a ka të drejt që të gazmohet, a ka të drejt që të uroj, a ka të drejt që të bëjtë në tëtë urime për këtë për cëllën për linjen e fëmiut. Në fejnë islamë është preferuar pasi që vetë Allahu më qëllarë në Kur'ani Kerim, ka qua jetët e Kur'anit me të cilën e shprehën fjallën bushra, fjala bushra do të thotë për gëzime, do të thotë punime, do të thotë mishte, për çfarë? Për lindje të fëmijës. Ne përmendëm Allahu të xhiran në Kur'an në rastin e Ibrahimit alayhiselam dhe Sarës dhe thotë wala ka të xhaha të rusulun an Ibrahim me bushra qalu sinama qala sinama të mali me të xhaha xhaha bi ajl hanif që do të thotë se Allahu të xhiran në Kur'an thotë dhe i ia çuam bedaqet Ibrahimit alayhiselam për të përgëzuar, për të jamurluar, qëfar të urojnë Ibrahimit a.s. se a e shumë nuk kishte pas fëmi dhe në moshën, në betën të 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 katër vjeqare, kër e kishte dhe të Ismailin a.s. por, në moshën në dhe vjeqare është linja e ku linja e Ishakut a.s. dhe kështu të të jashtu të të milatje të për të uruar ati se Allahu në gjëran ka vendos të të jep një fëmi, të të thotë se veç urimi është në ajetin e Kuranit i përmendur. Wa imra'atuhu qa'imatun fa dahikat fa basharnaha bi ishaqa wa min wara'i ishaqa yaqub dhe kështu thot edhe gruaja e tij duke ndetur në kom për shkak se Ibrahim alayhi salam çfarë bëri ne e dimë se kur i shkon me lakët në safër Ibrahim alayhi salam ai hala pa u kushte sala pa i bën se kush jam ndaj për ke vrej shkoi edhe vish me pjek më një herë më thon një vit e poshtë për çfarë për mesazhe apo për dhënie të ushtimit të kujt të misafirëve që kanë erdhur. Kur ato nuk këndërën nga ushtimi, atëherë ajë mundarë, dhe me thamë nuk e kuptot në sepse ato nuk këndë prej asaj, dhe nësë ato i të regunë se ne nuk jemi njerës, por ne jemi një lakje të Allahu në gjelarë të cilët asë nuk këndë, e asë nuk pëjmë në tëtë, ushtimi i një lakjeve është i badetin dhe Allahu në gjelarë. Këndë të thotë, pika tjetër është dhe përmendën Allahu në gjelarë, dhe gruaja e ti, e cila duke ndetur në kam, filloj të qeshje, në të pëse për shkak se kështë të bëhë në bëjë 90 vjetë, edhe filloj të qeshje, ta unë të dhe kemi të fëmijët, edhe kemi të pasi ku bërë 90 vjetë, mirë po qështja dhe urdhën i Allah të në qëllarë, në të nuk është asë një herë, nuk i që di që, gjithë morë mund për ndonë, dhe qëfar jetë Allah të në qëllarë, urdhën ajo është e lunqme. Andaj, aje duke qeshur, thot, të beshër në të ishaq, do t'i thamë asaj që ti do t'kesh fëmi, dhe t'a kesh, dhe më thonë, do t'a kesh ishaq. Dhe vetë kjela ishaq do në tëtë që sharak, përshkak se njerëzit, edhe ku më dëgjëshin se ka lindur, do në tëtë në moshën në dhe vjeqare, do në tëtë ishte qështi për të qeshur. Mirë po, urdhëri Allah më në qëllarë, deri atëherë, dhe me thonë kështë e që të mos je fëmi, e atëherë të je fëmi, në mi mëra ishaq e Jakub, dhe lehet se do t'ja jep Ishakun, por e lajmëroj se Ishakun do të ketë me të një shtim shumë të madhë, do të masë Ishakun do të ketë Jakubi, Jakubi do të ketë dhirë dhe djemë, pasaj do të bëjtë me të një popull një tërë prej kujt, prej vetër një fëmijë që ja ka dhërë në moshën shumë të klarë. Po ashtu edhe rasti i Merjemes, radhiyallahu anha, për Isën, a.s. Allahu Gjellar në Kur'an-i Kerim,
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم. لكن ملائكة تشكور ديتا مريم بس الله تبرغزو تطورو برنيفني كيو تيت متن مسيح وبر عيسى بيرن مريم بس تطورت سأرى كيو كيشت نيلان تفار لان برغزو زنداي تطورت برغزين لها قريبة برلينيا نفنوت يو كشوش كيت دوت لابدروم من الإسلام. Mirë po, përgëzime dhe urimet në Islam asë njëherë nuk përzihen me haram. Kjo të thotë se të ne vesh përgëzime dhe urimet përzihen me haram, me atëherë më vesh të i kalohet apo të prohet nga aje që është ndaluar në atë që është ndaluar. Po ashtu rasti i Zekirjahut, edhe Zekirjahu a.s. ishte një prej pejgamberëve që Allahu Xhelal nuk i kishte dhënë fëmijë deri në moshë të voshme. Dhe ai lutte Allahun të gjelalë që t'i jep domethënë një fëmijë të mirë, po ashtu do të thotë sikur Ibrahimi alayhis salam që lutte t'i jep një fëmijë të mirë, ha, që do të thotë se një fëmijë i cili do të jetë i sjellshëm, një fëmijë besimtar, dhe kështu Allahu të gjelalë do të fenatë të fundit me lakë të u qaimun yusalli fi al-mihrab an Allah yubashshiruka bi Yahya. Dhe kështu do të thirrë do të melaje do të Zekeria alayhis salam e ai duke u falur në mihrab. Mihrab do të thonë është vendi ku falet, vendi që është i caktuar për të falur namazi, ku gjithë umat dhe gjithë pejgamberët para kishin në të ibadetin ta bën vetëm në mihrab, do të thonë vetëm në vend të caktuar. Dersa derisa ishte Zekeria u të bëj ibadet në mihrabin e tij, thotë atë të janë melaje dhe i thonë Allahu yubashshiru bi Yahya. Allahu të përgëzon dhe të të uron me linke të fmiut me sëllën me Jahjet a.s. Dhe kështu do në thot ishte rasti se përkohen në jetet e Kuranit me të cilet veç linke e fmiut do në thot është përgëzim apo është e urim në punëre në bas të regullave islamet. Po ashtu dhjetë se për linke në Muhammedit a.s. më gëzuan gjithë kryeset të gëzuan se pejgamberi a.s. më thot nuk ka krijesë tot që nuk e din se un jam pejgamberi Allahut përveç kujt përveç kafirave të xhinve dhe kafirave të njerëzve vetëm di grupe njerëz që do nuk e din dërsa nuk mbetet krijesë tjetër që nuk e din se un jam pejgamberi Allahut xhinat që do thotë se pejgamberi kur ka kaluar në rreth dhomë dhe dhomë të kanë ditë se është pejgamberi Allahut edhe kurrë të kanë ditë se është pejgamberi Allahut edhe shtazët edhe bimët edhe kafshët të kanë ditë se është pejgamberi Allahut përveç kujt përveç kafirave të xhinve ose të njerëzve. Dëndët besimtarët muslimon vesh, këtë qështë e kam qështë të krime se ajo është pejgamberi Allah. Mirë po, lindja e ti, kur lindja të nuk e dishin se lindën, në më thënë një pejgamberi Allah, por lindën një fëmi prej kuj prej Abdullahut, në më thënë prej birit të Abdullut Talibit. Dhe një prej njerës prej cili dha gëzimin dhe urimin më të matë ishte kusht vet e vunehevi, i cili kur do të bëhet pejgamberi, pejgamber, ki nuk do të prapja pejgamber, nuk në pejgamberi. Do të të dote, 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 shumë të dote. Mirë po kur vind të puna që të dote, e du ila, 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 kjo është qështja imanit, në tëtë pengamberin a.s. e dojshën shumë, të e risa pengamberi nuk dhjërte për iman. Kur dhjërte për iman, atëherë kishën mëne e pengamberi. E dojshën pengamberin e dojshën shumë, të e risa nuk dhjërte për drejtësi. Kur dhjërte për drejtësi, atëherë nuk e dojshën pengamberi. E dojshën pengamberin shumë, të e risa kur dhjërte e për regull islam dhe për shëriat. Kur dhjërte e për regull islam dhe për shëriat, atëherë nuk e dojshën pengamberi. Na, të ishën rastet e kuj, rastet e kune hepit që përmendit në tërmet e në Kur'an, në tëtë si njeri i cili e ka mërituar në shkendemi në qështë të këtjo në qalë përmendit në Kur'an. Por, në lindje në pengamberit a rekisiran, e kune hepi lëshën një rëmlesh, në me thonë e lëshë të lirojt në sëmë e kishë rëmlesh, vetëm për gëzim dhe për urim, për lindje në kuj, për lindje në Muhammedit a rekisiran. Andaj, do të tëtë urime gjithë më zdinë në pjallë të bukura dhe të papërzira me haram, papërzira me kënë të cilët janë të zhveshura, me kënë të cilët janë të epsh, me ato të cilët janë me kënë të ndaluara në islam, pra urimi dhe tjetë për të ditimin, edhe për kjenin, kalindur kjenin mashkullore, kalindur pjallë, për sëri dhe me të ndur të gëzohet, po edhe nëse Allahu në shveri ka dhe në fëmi në vajstë dhe atër dhe të gëzohet. Qetra pikë e cila është në islam me linje në fëmiut është istihbabet e edhimu e likamet e ndërvilatet, në tëtë që preferohet dhe është e preferuar, qëpar që t'i dhiret e zani dhe kameti në vesh të kujtë të fëmiu të posalinë. Në të tëtë, fëmiu t'i cili posa ka lindu në këtë njërë,
Onde é preferível que na vésperas de dia te tirar exame, dar se na vésperas de manhã te tirar e toda te tirar de camédi. Então te digo que nem um deformado, então que é cá, vê primeiro onde se então que a tirar exame de camédi. Por isso não que a tirar na tira de linhas, mas se não que põe no momento de parte linhas, até se faz com o diabo de parte do tipo. Por isso não que põe no diabo de parte, para o diabo de ter, para o diabo de trazer, então se kjo është dhe me thëmë një preqështive të preferume që duhet të këtë në veshtë të këtë. Po ku është kërësia, pse bash e zanën dhe kameti të tjiret në momentet e para sa dhe ndinjohë? Pse bash në momentet e para sa dhe ndinjohë, mund të tjiret e zanën në veshtë një djerë, dërse kameti në veshtë një majtë. Kjo është ajo përshka pse e zanën dhe kameti përmbajnë fjallët që fjullë, gjojën e parë, ndinjohë që të ndinjohë, qëfar të ndinjohë, fjallet e parë që të ndinjohë, ndinjohë, jo të ndinjohë, Allahu Ekber, Allahu Ekber, dhe me thonë, Allahu është më i madh, Allahu është më i madh, e shhedojnë la ilaha illallah, e shhedojnë Muhammed Rasulullah, dhe në tëtë shahadetin, besojnë se nuk ka zotë tjetër përveç Allahut, besojnë se Muhammed A.S. është dërguar i ti, dhe kështu me radhë, në tëtë, fjallet e ezanit i përmbajnë fjallet vingjen e imanit të besimtarit. Kje të tëtë fëmjot këtu është kërësia, kje fëmjot musliman të posa lindur, sa ka lindur, fjallet e para që të gjergje në dinjohë të mosë gjergje të sharë në para në dinjohë. Fjallet e para që të gjergje në dinjohë të mosë gjergje gjivete dhe nemime dhe përgojime dhe shpion lëkit, po fjallet e para që të gjergje në dinjohë është të gjergje fjallet Allah është me imat, Allah është me imat, shahadetit të duhet. Në tëtë kjo është kërësia e thirje se e zanit në veshën e bjatë dhe thirje se i kamehit në veshën e majtë. Kjo të thotë se kjo është një prepikave. Pas taj është e për zanje e shetanit, për shtarë se në momentin e lindje se përmjët, në tëtë kërëthirit e zanit ati për nga mërë a.s. në ka të reguar dhe në ka mësuar se shetanit është prezent mesin e muslimanve, gjithmonë, vetëm në ti rasti nuk është prezent në mesin muslimanve. Kur janë ato di rasti ti nuk është prezent? Kur thirën e zani, shejtani hikën aqë lartë, deri në një vetë ku nuk gjegjet ma e zani. Dhe pasi sose të zani, për nga mërë a.s. të të jam rejtë të prapë të të është prezent. Dhe kur bëhet kameti, a e përseri të të hikën të deri në një vetë ku nuk në dikjohet kameti. Sa soset kameti, a e prapë është e prezent. A edhe mërëndë në gjami, po edhe mërëndë në gjami, po edhe mes sakët e muslimonëve. Pra ndaj, dhe me thëmë, shëjtoni është gjithë një me njërin, gjithë një me, dhe me thëmë, me muslimonën, mos bëjmë lafë për atë të cilët janë një muslimon, se ka atë të cilët janë një muslimon, ose që janë kjafira, a e ka një rol, vetëm të valë zbukuru e kukën, të valë bojtë keshët, se sa mirë është në i është muslimon. Dhe ashtu i pindën ato se sa verë është në i është musliman. Dhe në tëtë këtë rrën e ka të kushti kjafirët. Vë zekjën e në mu shëjtanu e amale hun. Dhe Allah më thotë, shëjtanu i thotë atyre u në zbukurancën të veprat e tyre. Qëta veprat që e bëjnë ata, atyre u zbukurohet e jo veprat që e bëjnë me tonë në kundështim me islami. Dërse në mesin e muslimave, qëfar është e? Në mesin e muslimave, në kemi thënë se rëri shëjtonit është e që të debiluje muslimanin, të mos e rëri të fali namazin, të që e të vojtinofi, por nëse nuk e ndjoj dhe e fali namazin, atër rëri shëjtonit qëfar është, kja prishit që atë namaz që e ka buo, kja prishit që atë sevab që e ka buo, kja prishit që atë i badet që është e buo për Allahu në gjilat. Andaj do në tëtë i barabart është aj i cili nuk e u falë dhe aj i cili u falë dhe pasi ki u falë e prishit i badetin e vetë, atë e në barabart për shkaf se të Allahu në gjilat nuk ka dherë i badet i ati që ja ka prishit u shëjtoni pasi që e ka falë. Andaj, dhe me thonë, kjo është hikmeti se pse thiret e zani dhe kameti në vesh të fmiut të posalinur. Për nga mbërë a.s. me në ullit e lehu me ulludur, ve edhe në fi hudur në kelljumna, o e kavre fi hudur në kelljusra, në të dhurë në të mustubjan. E le një qëtër që në që shka, dhe me thonë përpitim, a është e hadithi për nga mbërë të lehu për nga mbërë a.s. kuj i linë në thot një fëmi dhe në veshën e gjahtë atë fëmi nuk do t'i bëjnë dëmë umë subjanë. Umë subjanë në me tëmë ka di kuftime në ljonë arabe. Një është smundje, një loj smundje njoftë si smundja e erës, apo smundje, në me tëmë një smundje cina është smundje vdekje bruse, dhe tjetëra është umë subjanë është një loj smundje kje bjenë prej e gjindeve. Në tëmë, me aj njëri kje a ka firë fëmi të vetë e zanin në veshën e gjatë dhe e ka veti në veshën e majtë, dhe në tëtë e ka mbrojtu fëmiun e ti nga cëllët nga smundje dhe kje pruse të fëmive të vogël dhe e ka mbrojtu fëmiun e vetë
das mundjet e qindeve të cilat do të shfrytëzojnë imunitetin e dobët të fëmijës dhe që imuniteti i dobët të fëmijës ato paraqitet me një herë domethënë në forma të ndryshme. Andaj këto janë domethënë një prej pikave të preferuara që pejgamberi alayhiselam i ka praktikuar vetë dhe u ka mësuar edhe muslimanëve ku i ka praktikuar pejgamberi alayhiselam, më tepër transmetohet domethënë te fëmijët e Fatimes radhiyallahu anha dhe Ali radhiyallahu anhu te Imam Hasani dhe Imam Husaini. Prej atij transmetohet më tepër se si ka praktikuar pejgamberi alayhiselam. Kjo do të thotë se një prej pikave të cilat janë të preferueshme dhe një prej veprimeve të pejgamberit është cella thirrja e zonit dhe thirrja e kametit, e cila do të ekziston bëhet në ditën e parë, nëse nuk u bën në ditën e parë, bëhet në ditën e 7, apo bëhet në ditën e 15, shumë kjo është domethënë një çështje e cila është e lidhur me cellën me fëmijën e Mosalimit në Islam. Pra ditën e parë kishim ajete të Kuranit se njeriu muslimani i lejohet të ketë për urinë dhe për gëzimin për lindjen e fëmijës, por të mos jenë urime të përzinte me haram se atëherë mund të thonë prej asaj forme së preferuar në Islame, direkt në formën e ndaluar, direkt në haram, e dita do të thonë është e cëlla thirrja e zonit e kametit në vesh. Ndërsa pika tjetër është prerja e flokëve dhe e trunëve të fëmijës gjatë javës së parë kur ai kon 7 ditë. Pejgamberi alayhiselam do të thonë ka mësuar dhe ka bërë do të thonë mustahab që kur fëmiu i kishte 7 ditë, do të thotë ti pritën flokët e tij dhe ti pritën thonjët e tij dhe në bazë të asaj të cilës ai e ka dhënë do në bazë të asaj që i ka sa gram i ka flokë dhe sa gram i ka thonjë, ashtë të jepet sadaka në bazë të gjendjes ekonomike që e ka njeriu. Dikush e ka gjendjen ekonomike për të dhënë që çash do të thonë 1 gram apo 2 gram flokë dhe thonjë që i ka e japet 2 gram apo thonë sadaka, nëse do kush do të thonë ka gjendjen që të japet 2 gram par gjendje, do të thotë bare për gjendjes ekonomike që e ka njeriu, të mund të bëhet ajo të bëhet në 7 ditët apo në javën e parë të lindjes së fëmijës. Dhe asesi nuk lejohet do të thotë fonë më e cëla fonë, e dhullë për rrës. Qëfar që të në fjarorin e pejgamberit zullum ndaj kokës? Zullum ndaj kokës është do të thotë ka qenë adet në kohën e gjahilijetit, si këto frizurat shtahen që i bëjnë disa kur gjimëse dhe kreje se rrën, gjimëse dhe kreje se në parruin. Pejgamberi alayhiselam atë ka qenë zullum, do të thotë padrejsi ndaj kokës, apo i bëjnë do të thotë dëm i bëjnë kokës. Do të thotë e ka preferuar që të ruhet komplet e gjithë koka e kujt gjithë koka e fëmijës. Andaj, kërë kërë dhe me thëmë për fatë të keqë, kërë shofëm që një numër i prindërve nuk i dinë regullat se si duhet dhe me thëmë ajë momentin e parë të paraqitet me fëmiju. Vite, këtu të ne nuk është i preferume që prindi të reje, ku të reje afër fëmiju të ti. Në vendet e Evropiane është i preferume që prindi të reje dhe afër fëmiju kur lindër fëmiju e ki. Dhe nuk e dinë se gjojnë e pashë në duhet që aguar është me thëmë tjatidje e zonin, tjatidje ka vetin, dhe të mundohet dhe otot qëfar të emëruhet dhe otot me një emër të bukur. Dhe me shumë shumica e njerëzve i të i kalën këto situata, duke i gjutur mare, duke i gjutur tur, kur vjenë kjara për cëllën për t'i botë njësë sunete të pingrambetit. Kur vjenë kjara për harome dhe kur vjenë për bidate, atë e asë një mare dhe asë një turk nuk ka dhe me të mprindi, a i është e bartësi, i kuj bartësi i bidateve. Te ne shumë me shfar meret prindi, këne jenë preokupuar tash gjithë prindërit në kohën e fundit meren me cëllën me ditë lindje me fëmjën. Ditë lindje një hon ati si s'ka, me të mundohet në gjitha forma të jakoj ditë lindje më të mirë. Ndërse me Islam nuk do të tëtë se është ndaluar një fond, me thonë një fond një këndimit të ditë lindjes, por të përndjahet dhe të bëhet bashkë se e bëjnë me thonë shkije dhe të gjuhet se ajo është për parim, se ato që do të shqipër me fëmijët e vetë që shkëshu dhe për me dhe ne, kjo është e ndaluar në Islam. Kjo është e më e përndjajtë, nëse pingamberi alayhiselam kër e ka ndaluar të përndjajturën me jo muslimanët, nuk e ka ndaluar të përndjajturën në bandje, në duke, në veshje, dhe të me shkurtu pantone që mësë përndjajtë të akirave, jo, nuk e ka ndalu për kërë, pingamberi alayhiselam e ka ndaluar me të shepe hebikomri për muamin, hum është të mendësh si kafirat. Të kesh, domethënë, idenë e emancipimit dhe përparimit të kesh si kjafirat. Të kesh, domethënë, përparimit të kjush dhe civilizimin të kjush të kesh, domethënë, si kjafirat. Kjo është e përndjajtur me cëllën me kjafirat. Kjo të thotë se në Islam ka pas dhe ka regula se si muslimanët kanë krendime të fëmijëve të tyre, domethënë, me qëfar me ezan, me kamet, me emrë të bukur, domethënë, me forma, me përgëzimeve islame, domethënë, të urimeve islame, nërsa të ne do të tomë para si shprindi, apo gjishit, apo edukatorët, apo pasasit e tire, veç një të ujnëm, komplet sistemet islame,
të sjellje së ndaj fëmijëve të posaçëruar, duke i marrë thënë, duke u preokupuar me format e ku me format e jo muslimanëve. Domethënë, duhet të thuhet se praktikimi një traditë islame, do të thotë vazhdimi një traditë islame është shumë e bukur derisa muslimani atë praktikon në bazë të kujt, në bazë të praktikimit që ka bërë vetë pejgamberi alayhis salam. Ndërsa gjithçka e cila është domethënë e ardhur dhe e futur në islam prej civilizimeve tjera dhe që nuk është nuk përputhet me rregullat e islamit, ajo do muslimani do të thotë duhet të jetë ndaluar. Nga të gjitha obligimet ndaj fëmijëve, domethënë para të gjitha para bilikut apo para sunete apo praktikime të pejgamberit alayhis salam para bilikut, para moshës domethënë pubertetit të fëmijës. Një prej këtyre domethënë gjithçka që bën fëmijë të prindi për fëmijën e tij, gjithçka që mundohet që të bëjë prindi për fëmijën e tij, është edukimi i fëmijës prej në moshën e parë të lindjes, domethënë sa ka filluar ai prej lindjes së tij dhe fillon domethënë cela edukimi i prindit që bën ai fëmijë të tij musliman, e cila më në fund dhe më vonë do t'i duhet atij si një ibadet që e ka bërë që Allahu Xhelal ja ka shënuar shumë, sa që e ka futur domethënë edukimin e fëmijës, e ka futur në kur në sadaka të xhari, do të thotë një sadaka e cila asnjëherë nuk ka të sos. Të ke dhënë diçka sadaka do të ndi ajo është sos. Ja ke dhënë dokumi paltesha komplet, ja ke dhënë sadaka ke pas se va dhe derisa ai mbajti ato tesha ti se va për pesën. Mirë po, sadaka të xhari, sadaka e cila nuk i ndalë se va për asaj asnjëherë është cela edukimi i fëmijës. Pastaj vjen në një herë emërtimi i fëmijës, në të fëmijës në islam emërtohet, po bile në qoftë se edhe atë ditë që lindën, edhe atë ditë vdes, edhe atëherë ka vlerë në islam, sa e ka domethënë nëse ka dhënë isharet në parë të jetës, edhe nëse vetëm një isharet më të vogël ka dhënë se ka jetu, aty domethënë i ka rregullat dhe praktikojnë, ja kemi thënë rregullat se sikur të vinë njëri të moshëritur, dhe të matë duke i vënduar emër, duke u marrë domethënë me çështjen e faljes së xhenazës së atij dhe kështu me radhë, që do të thotë se emërtimi i fëmijës në islam është një bazë e cila është në bazë e pejgamberit në islam dhe bazë e përforcuar në islam. Ve islam e rëndësi të madhe i ka dhënë domethënë cëllës emërtimit të fëmijës që fëmijët musliman të kenë emra të bukur. Pejgamberi alayhis salam nuk ka dashur që fëmijët e muslimanëve të mos i kenë emrat e bukur. Andaj rëmëndua dhe disa regula se si qëpar emra është duhet të këtë muslimanët, për nga mërë e rehi se nga më tëtë, prej emrave të cilët u bjenë muslimanëve jenë emrat me të cilët lavdrohet Allahu në gjelatë, në tëtë emrat që jenë me abdë që njësin, pas ta jenë emrat me të cilët janë parimenderimi që lidhen me emrat e Muhammedet alayhis salam, me han, pas ta jenë emrat, dhe me tënë emrat e pejgamberve, dhe kështu me radhë, dhe çdo një emër i cili ka kuptim të bukur, është i lejuar që të vendohet për emrat e muslimanëve. Nëse i ka ndaluar pejgamberi emrat të cilët kanë të bëjnë me tënë me kafshët e jegra, emrat e kafshëve të jegra, nuk i ka preferuar për muslimanët, po ashtu pejgamberi alayhis salam nuk i ka preferuar emrat të cilët kanë të bëjnë me çfarë, me caktimin, me domethënë me caktimin e Allahut të Gjallë. Ku dihet se prej emrave të cilat kanë qenë prej emrave të papërqirë në islam, pejgamberi alayhis salam disa njerëzve edhe u ka ndruar në islam, edhe u ka ndruar emrin, qoftë ja ka ndruar komplet emrin, qoftë ja ka ndruar me një llagat me të cilën llagat e kanë krijuar, pastaj njerëzit do të thotë kanë njoftur për atë llagatin. Pra prindi dhe ta ketë parasysh se këmë të vetë, për nga mërë e nisë nga të thonë, ime këmë të dagone, jo me kjamët i bi esmaj, o esmaj e abajet, për ahsi nuk esmaj e këmë, ju do të thire një në ditën e kjamëtit, në emrat tuaj dhe në emrat e babalarve tuaj, andaj së bukuroni emrat tuaj, kjo të thotë se në transmitohet nga disa djetarë që ismigën këtë ati dhe në duhet, se atire të cipër nuk do të apërqen emrat milajit, atire do të ndryshën, në tëtë nuk do të thirë në atë emrë në të cilën kanë tjenë të thirë. Kur dihet se preferojnë emrat të cilët, preferojnë në islam janë emrat të cilët nuk kanë të bëjnë me qëfar me kuptimet të pëqia. Më thëmë përveç se nuk kanë të bëjnë me kuptime me emrat të kafshëve të cilët janë të jegra, edhe me kuptimet të pëqia. Emri cili ka të bëjnë dhe tëtë me papastërti nuk lejohet, emri cili ka të bëjnë me gjinofqarin, me atë që bëjnë gjinofe nuk lejohet, dhe tëtë emrat të cilët nuk janë të preferuar, janë emrat të cilët u përdjallë njerëzve të cilët janë dhe njerëzit të uretur. Shembull, emri Asije të cilën
nëse është me shkronjën ajn, aje ka kuptimin, do me thonë që fare ka kuptimin, e ka kuptimin e më që e bënë gjinafë, do me thonë gjinafë tjale. Ate, Zëti Omeri A.S. ku kishtë një vajzë një qëjti me ketë emër për nga Omeri A.S. asaj janë të rëshoj emërin e saj, prej ati emërin me një emër tjetër dhe me tëmë në një emër të bukur tjetër. Në tëtë për nga Omeri A.S. nuk e pranoj vetëm e vetëm se kuptimi i emërin të asaj kishtë kuptimin dhe me tëmë shpar të në fjare. Ate për nga Omeri A.S. në transmitohet Gajer al-Resul Allah sallallahu alaihi wasallam ismele Asi, و عزيز و مدة و الضلطة و الشيطان و الحكم و القراب و الحباب و حرب و الجمر و شهاب و الحرق و النار في القدسة تديتا امرة تسلات كيشن تبني و تنمي كبتين سيكون امرة الشيطان سيكون امرة الزيارة سيكون امرة الكربة سيكون امرة الشتبونية سيكون امرة الجيكيب امرة فروشة و تجدون راح في نمرة الاسلام و تنمي امرة نوكي بريفيرونت و اندرشونت مسلمان نني امرة مدبوك Me tërë nuk lejohet, po ashtu emrat e Allahun të gjithar nuk lejohet që të mëndohen pa mësi mëndua për para dhe me tërë parashtesën avë. Të në tëtë ajtë që i donë të mëndua emri Rahman, pa tjetër e ka të mëndua Abdurrahman. Pse? Për shkak se Rahman është emri Allahun të gjithar, Rahim është emri Allahun të gjithar, Gafur është emri Allahun të gjithar. Andaj të gjithë të emrat dhe të mëndohen me avë për para, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdurgafur dhe kështu me radhë, të cilët janë emrat të përgjithshëm. Prej emrave të cilët janë të caktimit që pejgamberi a.s. do të thotë preferoj janë emrat Dejji, Yesar, Rebba, Nafi, Afka, do të thotë që të thotë se sukses, lehtësues, fitues, dobi, shpëtues, do të thotë këto emra nuk i preferoj pejgamberi a.s. që të përdoret në mesin e muslimanëve që kanë të bëjnë me kada kaderën e kumë me caktimin në Allah të gjithar. Pra, do të të gjitha emrat të cilat i ndagoj ishin emra që i vinin Arapët në kohën para Islamit. Do të kishin atet Arapët i vërdojnë ato emrat, kjefshin ato emrat e kapshve të egra, kjefshin ato emrat do të të caktimeve të cilat kanë hinë të caktimin që pejgamberi a.s. i ndagoj pasi kje muslimonët në zion në Islamit. Andaj, nëse duhet të thuhet se preferimi i emrave në Islam është emra që i ka preferuar për nga Mbërë a.s. që në të thotë se për nga Mbërë a.s. ta emra më të kukurin më upide më mahrumide, emra të cilë filojnë në metër me Abdullah, me Abdurrahman, me Abdurrahim dhe me mahrumide që të thotë ku pare me nërojnë si Muhammed, Ahmed, Mahmud dhe kështu me ra, dhe emra të cilët kanë kuptime të bukura në Islam dhe që nuk kanë kuptime të përcaktimeve. Këllë emra të cilët preferohen në mesin në muslimonve. A mund të përkthehet emri dhe të mëndohet në gjuhën edhe në gjuhën tjera, do të të në gjuhën Shqipë, jo edhe në gjuhën Arabe. Gjithë se si se në gjuhën, do të nuk është ndarguar që emri të përkthehet dhe të mëndohet edhe në gjuhën Shqipë. Edhe pse këtu kanë, nëse një jeti është që të vojikën emrave Arab, që të mosu përndjajnë Arab, dhe se të me mëndu Hasan, atër ki Hasan të përndjajnë si Arab, të përndjajnë si Shqiptar, apo neve atër e Europa nuk në adunë, dhe atër nuk i duhet të muslimonit të mirët me qështjën e emrin, se ki një jetin prejnë të start nuk e ka të pasta. Në të të një jetin e ka ka e prapa prej momentin të pare, ka një jetin ka e prapa. Në të të ki nuk do të përndjajnë ku, nuk do të përndjajnë muslimonit, nuk do të përndjajnë Hasanit, nuk do të përndjajnë Husenit, po ku do të përndjajnë, do të përndjajnë Bethlitanit, Marku dhe kështu me radhë. Janë të thotë kjo pinë startin e parë ki emrin nuk e ka dhe me të njëtën e emrin për të ndodhë emrë të bukë. Por emrë të bukë dhe me të në Islam është e që mund të përkthehet një emrë i cili do të jetë adekuat dhe të zgjidhet i bukë duke i në emrave të cilët kanë dhe me tëmë prej emrave që ishë shpresim dhe fikim dhe kuptimet të cilët kanë bëjmë me kada kaderin të vëhiket ative emrave të mos jetë në atë kuptim të mos përkthehet emri Allahut në gjelar dhe të emrat e Allahut nuk përkthehet në gjuhë tjera dhe nuk përdorën në gjuhë tjera të mos kemë kuptimet dhe me tëmë grishter apo pagan sepse disa njerës dhe me tëmë kanë shkuar dhe të rminduar se të përkthesh apo të mëndojsh një emr në gjuhën Shqipe dhe të të tjesh kërtari mafë dhe të mëndojsh një emr cilë të përndjallë dhe Muhammedit A.S. kime është kërtar ma i vogë dhe qëfar do në të një prej për kërtarve të mëndojnë që ne usim një histori që ka qenë një prej prishësve të kombit total të kombit islam tjetër Bogdani me mëndojnë një tjetër se ka qenë ajtë me thonë në vendjen e disa intelektualve shqiptarë se pas ka qenë kinse për të mirën e populli shqiptarë i cili ka vra vetëm
shqiptar musliman dhe nuk ka dalur në mes kombit, por ka dalur vetëm në mes fejes. Vetëm se s'ka qenë krishtere ka vrar, nuk e ka interesu se është shqiptar, nuk e ka interesu se është ilir, ose dhe me thonë të bëjt tja të tëtë për disa kjerë sikur aj, dhe të përndohet aj emër është ndaluar një skamë, se aj nuk është emër shqiptar, pa aj emër është komplet të bëjt me emër krishtere, të bëjt ose emër, ose emër të me thonë të cilët të bëjt me emër të jehudive, atë nuk janë emër shqip, por atë janë emër dhe krishtereve dhe të jehudive, të cilët i përdojnë shqiptarët të në tëtë në kuptimin, s'kim se janë të popullit, s'kim se janë të kongin. Ale jove që njëri të thirët, në me thonë me lakap, apo me, në me thonë me galop, shqipe, nëse në gjuhën arabe, në shqipe, në me thonë lakap, lejohet, por vetëm nëse ai nuk e pëlqen, do të thonë, nuk lejohet që njeriu të thirrë në një lakat që ai se don. Vetëm nëse atë kur ai e don apo një gallap i bukur, do të thonë ti thuhet një rrugë që lejohet më mëshë, atë duhet të thirrë në emrin e vet, sepse pejgamberi alayhis salam ka thënë la të hasid wa la të baghadu. Derisa jeni musliman, asesi të mos, do të thonë të mos e urrëni njëri tjetrin, të mos e xhelozoni njëri tjetrin, të mos e jaqdheni shpinën njëri tjetrit, të mos e keni monë njëri tjetrin, vola të gjese su, të mos i shpiu në onë njëri tjetrin, vola të nabezu, bil elkabi dhe asë njëhet mos e diri njëri tjetrin me emra të cilët ata nuk i përtjeni, veta me vetëm për të nervozuar, në tëtë nuk lejohet në mes në muslimonve, vola jetë të mbahat të mbahada dhe asë si të mos e përgojoni njëri tjetrin, në tëtë të mos të regoni si kush për të borë dhe për të vëzbor, vëkuno i banë Allah i ikhwana dhe urdri i fundit i pingamberit a rehiselon në tëtë në këtë është, dhe bohu mi rohë për të Allah të blezër. Në të të pingamberi a.s. si të dhe neve, vetëm atër kër ne jemi blezër muslimon. Për ndryshë, nëse ne nuk jemi blezër muslimon, pingamberi a.s. nuk në adonë. Nëse neve gjithë mërë me tonë, në mbulon gjelozia, në mbulon inati, në mbulon nënqmin, në mbulon korejtja, në nëri qetërit, atër pingamberi a.s. nuk në adonë. Andaj, pingamberi a.s. në të dëjmë temat të cilët me ka mësuar dhe si jënë më tërbirë islam apo në edukimin islam që e ka pa qëtër prindi të i bëjnë dhe këmjën të vetë, qëto një prindë, nëse nuk është e prindi atëherë, është e përgjegjës gjeshi, do të doa pjak dhe qëtë me ratë, nëse në jatën qëtër e kemi temën të ne veç është temë diskutabili në kohën e fundit, qështja e therje se kurbanave për fëmijët e posalimit. Që janë të thotë se të ne, dhe me thonë dheri tash, dheri në kohët e fundit, të të nekë në gjëllarë me keqë, është praktikuar në shkepi Hanefi. Në kohët e fundit duke e në gjëllarë, një për Egypti, një për Saudije, një për Jemeni, një për Sirije, një për këtë gjëftë, duke i marë mëndimet e mesekeve tjera dhe veç gjëmotit tonë, dhe me thonë njënë i bimë për Gjermanije, ka dhe njënë i Bosht, njënë i bimë për Zvistën, njënë i bimë për Austrije, dhe janë përzinë meselet komplet, se a duhet teret kurbanë, është pa qeter të teret kurbanë, nuk është pa qeter të teret kurbanë, për qëfar? Për mingjen e fëmjën, apo kurbanë kur qytet temel, sa qytet temel, teret kurbanë të gjakë, kurbanë të temel, këtë të kemë jamë në arshme, insha Allah, velhamdulillahi rabbil alamin, el-fatiha.